Kontestimi i marveshjes për fëqinjësi të mirë me Bulgarin nga ana e vëmërot të pëmënes në praktik do të thot ndërprerje në procesit eurointegrues të vendit, si pas presidentit Stevo Pendarovski. Duke komentuar nismën për referendum për zhbërjen e marveshjes me Bulgarin, të cilën sot zyrtarisht e dorëzoi opozita, Pendarovski tha se është iluzion të mendohet se mund të ketë integrim pa respektuar marveshjet me fëqinjët. Dhe povtëram ushtetnësh. Ako vije go osporuvate ili se obiduvate... Ta përsërisht që të mos kendo një dilem, nëse kontestoni ose përpiqeni ta kontestoni marveshje me Bulgarin për mes referendumit, kjo është njëjë si kur dikush të thot që për mes referendumit mund të kontestoni ose zhbëni marveshjen e prespes me Greqin dhe të mbeten e antare e NATO-s. Nuk është e mundur. Do të thot, të mos kemi iluzione, marveshjet bilaterale me fqinët dhe marrëdhëniet e mira ndërfqinësore janë një ndër parakushtet kyçe. Gjithmonë kanë qenë për integrimin e cilit do shtet, jo vetëm nga ky rajon, por edhe gjithë botës postkomuniste pas vitit 1990. Edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vend David Gir, në një ngjarje tjetër gjatë promovimit të një donacioni evropian, u bëri thirrje të gjithë faktoreve politik dhe shoqëror në vend që të përqendrohen në integrimin sa më të shpejtë të vendit. In short, it's a transformation. Ky momentumin transformimit po fillon, kërkon përpjekjen e plotë të gjithve, qeverisë, administratës, opozitës, të tejkalohen ndarjet politike, kërkon që shoqëria civile, biznesi, të gjithë të përqendrohen në këtë qëllim, sepse ky është qëllimi i përbashkët, antarësimi sa më i shpejtë në Bashkimin Evropian, këtu duhet të përqendrohen përpjekjet në interes të qytetarëve, sepse vërtet bëhet fjalë për ardhmërinë e tyre dhe ardhmërinë e fëmijëve të tyre. Marveshja për fëqinjësi të mirë është baza e zgjidhjes së kontestit me Bulgarin. Bashk me marveshjen e prespës, përmenden edhe kornizën negocuese me BE-n dhe respektimi dhe implementimi këtyre dy marveshjeve kanë qenë gjithmonë kushte për përparimin në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian.